fort i vjetër, ujvara e popularizuar në Marsej, fshen një sekret të ndyrë. Skuterat elektrik, gomat dhe shishet plastike, fundi i detit është plot me mbeturina. Vullnetarët mblidhen çdo vit për të pastruar disa nga këto mbeturina. Qindra zhytës mbledhin plerat, të cilat më pas klasifikohen dhe riciklohen, ose shpërndahen në mënyrë të sigurt nga aktivistët lokal. Gjejmë shumë skutera, kangjela, kanoçe, shishe. Nuk kemi për qëllim vetëm pastrimin, por edhe rritjen e ndërgjegjësimit. Vitin e kaluar, mblodhën 91 metra kub mbeturina. Par vjet mblodhën 131 metra kub, kemi një rënje prej 40 metra kub. Këtë vit, nga përvoja ime, mund të them se do të mbledhim akoma më pak. Veshur me kostume si te kukullat Smurf, fushata EU Beach Cleanup ndimon për të rritur ndërgjegjësimin për përgjigjen evropiane ndaj problemit të ndotjes detare. Një nga zhytësit është Alain Dumort, përfaqësues i Bashkimit Evropian në Marsej. Disa mbeturina janë të ricikluashme, por për fat të keq, këto objekte një përdorimshe, jo, ato shkojnë drejtë në kosh. Prandaj, nga viti 2021, Bashkimi Evropian do t'i ndalojë të gjitha këto objekte, si pjata, makina grirëse, pastruese veshësh e gjëra të tilla. Një aspekt i rëndësishëm i fushatës është qasja publike. Çdo vit, miliona tonë mbeturina, kryesisht ardhura nga zonat urbane, përfundojnë në oqean. Është llogaritur se në çdo kilometër katror oqean lundrojnë mijëra copa mbeturinash. Shifrat tregojnë se 80% e mbeturinave detare kanë origjinë nga toka. Largohen nga lumenjt ose hidhen direkt në det. Siç mund të imagjinoni, këto kangjella dhe bicikleta nuk i sjell era. Në mbi 70 ngjarje për pastrimin e plazhit të organizuara këtë vit nga BE-ja dhe Kombet e Bashkuara, pothuajse 40.000 pjesëmarrës mblodhën në rreth 850 tonë mbeturina. Kjo duhet parë në një kontekst shumë të gjerë. Përndryshe, kjo do të ishte një ngjarje lokale dhe do të linte pyetja se ç'lidhje ka Evropa me të. Evropa është e përfshirë posaçërisht, sepse ky është një problem global dhe kërkon një seri të tërë veprash dhe ligjesh në një nivel ndërkombëtar. Bashkimi Evropian po udhëheq luftën globale kundër mbeturinave detare. Përveç politikave që frenojnë plastikën një përdorimshe dhe që zvoglojnë mbeturinat nga pajisjet e humbura të peshkimit, BE-ja ka caktuar 350 milion euro për kërkime dhe zhvillim. Një nga teknologjitë e mbështetura nga BE-ja është Waste Shark, e zhvilluar në Rotterdam. Një vark me dy trupa paralele kontrollohet nga distanca dhe heq plastikën dhe mbeturinat e tjera lundruese nga sipërfaqja e ujit. Sensorët e saj mund të monitorojnë nivelet e ndotjes dhe treguesit e tjerë të mjedisit. Punon me energji elektrike, nuk ndot dhe mund të mbledh qindra kilogram mbeturina njëkohësisht. Por përpiqemi të krijojmë një vark të vogël që mund të hyjë në hapësirat e ngushta ku grumbullohen mbeturinat, veçanërisht në porte, dhe t'i ndalojë të hidhen në oqean. Ran Marin tashmë ka klient në disa vende. Inxhinierët po punojnë për ta bërë pajisjen plotësisht autonome, të mbledh mbeturina dhe t'i sjellë përsëri në stacionin e rimbushjes, pa pasur nevojë për pilot. Funksioni themelor i Waste Shark është shumë i thjeshtë. Ai shëtit përreth dhe mbledh plera nga sipërfaqja, por brenda gjithmonë ndryshon. Gjithmonë përpiqemi ta bëjmë më të lehtë, më efikas, më të lehtë për të mirëmbajtur dhe po krijojmë edhe një version autonom që do të notojë sipas pikave të paracaktuara. Gjithmonë e përpunojmë dhe përpiqemi ta përmirësojmë. Në të ardhmen e afërt, zhvilluesit parashikojnë një dyndje robotësh që pastrojnë mbeturina. Kam një vizion në kokën time që më bën të vazhdoj. Ne do të ulemi në një dhomë kontrolli dhe do të mund të vëzhgojmë çdo dron në të gjithë planetin. Sa funksionojnë, sa mbeturina mbledhin dhe do të shohim ndikimin e vërtet të tyre në të gjithë botën. Zgjidhjet teknike dhe fushatat e pastrimit janë të rëndësishme, por mënyra e thjeshtë për të mbajtur më të shëndetshëm detet tona është të hedhim më pak mbeturina. Ky është një mësim si për fëmijët ashtu edhe për të rriturit.